Është në vazhdimësi se institucionet e sigurisë janë prioritet i qeverisjes. Paralelisht po ati zotime dhe për rritje të mjeteve në ndarjet bugjetore për vitin 2025 në këta sektor. Për vitin e ardhshëm, Ministri së mbrojtjes i është ndar bugjeti prej 207 milion euro që i bie rritje prej 54 milion euro. Ministri a punve të branshme ka në dispozicion 233 milion euro bugjet, 17 milion euro më shumë se një vit më parë, por shumë e destinuar për dikastere po shihet si e pamjaftueshme. Nuk është i mjaftueshëm për arsye se teknika, teknologjia që tani duhet blehet e tjera kushton më shtrejt se viteve më parme, për shkak të rritjes dhe kostos së tyre e tjera. Gjithashtu pajisjet, për shembull, automjetet e blinduara, automjetet transportuese e tjera, tani çmimi nuk është si i vitit kaluar, do thotë çmimet kanë evoluar në tërësi. Nga totali buxhetit për vitin 2025, që është 3.6 miliard euro, pjesa më e madhe do të shkojë për subvencione dhe transfere, kategori e cila e tejkalon shifrën prej 1.1 miliard euro. Plani i qeverisë për shpërndarjen e buxhetit të shtetit po kritikohet nga ekonomistët. Nuk ofron ndonjë risi të re nga ajo që jemi mësuar tashmë se disa vite. Do më thonë mungon qasja e planifikimit buxhetor për një zhvillim ekonomik dhe të qëndrueshëm. Mungon aktiviteti i planifikuar ekonomik në përkrahjet e bizneseve prodhuese dhe me ato që kanë qëllim dhe tendencë të eksportit, të cilat krijojnë vende të reja të punës dhe rritin aktivitetin ekonomik në vend. Të hënën kuvendi miratojnë në lexim të parë buxhetin për vitin 2025. Për këtë projekt ligj votuan pro 59 deputet, ndërsa abstenuan 2 të tjerë. E partitë opozitare nuk morën pjesë në votim, por shprehan kritikat për këtë buxhet, të cilën e quajtën jo zhvillimor.